Vladimir Putin mund të ketë veçanërisht të vështirë të japë fund luftës në Ukrainë, pasi ai ka stimuj shumë të fort për të vazhduar atë. Është ende një paradoks që kjo luftë kanë nxitur ekonominë ruse në vend që ta shkatërrojë atë, megjithatë rezulton se përfitimet e luftës janë të shumta dhe të ndryshme dhe nuk prekin vetëm industritë e mbrojtjes, por edhe pjesë të tjera të vendit dhe shtresa të popullsisë. Pikat kryesore të tij nuk janë vetëm rritja për 60% e prodhimit në industritë lidhura me luftën, as vetëm rritja për 3.6% që ekonomia ruse pa vitin e kaluar fal një rritje dramatike në shpenzimet e mbrojtjes. Lufta në Ukrainë ka sjellë një rishpërndarje të ardhurave në favor të rajoneve më të varfra dhe shtresave më të varfra të Rusisë. Në zonat më të varfra të vendit, nga të cilat u dërguan më shumë burrat, depozitat bankare janë rritur, pjesërisht fal pagave bujare dhe shpërblimeve të ofruara nga shteti rus për rekrutët, ndërsa pagat për punëtorët në industrinë e naftës janë rritur gjithashtu. Sipas të dhënave, rritja e ekonomisë ruse është nxitur nga nevojat e luftës, pasi këto rrisin kërkesën për pajisje dhe shërbime mbrojtëse, për subvencione që stabilizojnë ekonominë dhe për politik bërje vendimtare. Në një raport të lëshuar në maj, qendra për kërkimet të politikave ekonomike vuri në dukje se ekonomia ruse po bëhet gjithnjë më shumë një ekonomi ushtarake, por theksoi se disa sektorë të ekonomisë si dhe zona të caktuara gjeografike të Rusisë shfaqen fitimtare nga kjo ekonomi ushtarake. Studiuesit zbuluan veçanërisht se disa nga rajonet më të varfra të Rusisë tani po përfitojnë nga rishpërndarja të ardhurave. Lufta ka krijuar mundësi për lëvizje sociale që nuk ekzistonin në dekadat e mëparshme, gjatë të cilave Rusia u integrua në ekonominë botërore dhe nënvizojnë në fal luftës disa rus të varfër patën mundësinë të ngjiten në shkallët sociale. Sipas një sondazhi të fundit nga Banka Finlandës, në këto rajone depozitat u rritën me 30% në periudhën nga gushti 2022 deri në gusht të vitit të kaluar, kur në pjesën tjetër të vendit norma përkatëse ishte 20%. Ushtria ruse ofron shpërblime të përhershme ushtarake prej 195.000 rubla, afërsisht 2200 dollar në muaj, ndërsa pagesa aktuale fillon nga 210.000 rubla ose 2500 dollar në muaj. Sipas për llogaritjeve, punëtorët në industrinë e hidrokarbureve ndër më të paguarit në vend paguajnë rreth 125.000 rubla në muaj, një shumë që korrespondon me rreth 1500 dollar.